se çfarë thot kryetari Suarekës rreth bllokimit të llogarisë bankare të kësaj komune. Flasim pikërisht me kryetarin e kësaj komune, Valim Arremaj. Mirëmbrëma zoti Arremaj. Mirëmbrëma. Ku shuam komunale zoti Arremaj? Edhe një herë lutem. Ku shuam mbylli llogarinë bankare? Vëllai, unë si pas e emailit zyrtar që kom marrë këtu për shkuën që karën nga thesari i Ministrisë e Financave, dikun në ora 15 ke marrë informat zyrtare, dhe kështu që këtu po del që ka arë prej kjo është dimend adresa e thesarit të Ministrisë Financave. Mi thonë të drejtën, unë sekretari komunës obligimet që janë parapa me buxhet të vitit 2024, që ka kalu në Asamblejë Komunale, kam obligim me kryte gjitha kontratet me operatorit ekonomik. E mirë po, kjo është ka ndodhë në rëndë parë, nuk është obligimi kryetarëve të komuna, po është një obligimi qeverisë. E në qovë se një gabim është bo ma herët, a i gabim duhet të përmisohet, se nuk ka gabim pas zhjidhje. Justu që unë përfoli konkretisht për komunën Sarekës, dhe më thonë kjo është hera dytë, dhe më thonë, herën e kalu është blokua, i nërë mjetet nga bugjeti i komunës të orë, mirë po sot është blokua dhe komplet konto komunës Sarekës. Unë do të mëndonë e më thonë shumë praktik edhe me kuptu e shtetarit në në partë komunës Sarekës që ka përdo më thonë. Nesër zyrtarishti në oranon e të rëtë bëhet prërimi i salës sportive në fshatin Sopi, që është dikon kontrat prafërsisht 300 euro, dhe ne nuk e pas mësimi pagu e pa kry punë, punë për në kry, pritë më bo pagesat, jem bo gati për pagesat që dhe në fund të mujtë të kryen, por nuk di, mandej ku të morëm të mjetin me kryt të obligime. Para njave, përfunduam shkollën në fshatin Majster, një ashtori shkollë që është shumë e mirë pra të fshat, vlera mbi 300 euro, edhe aty kemi obligime, kemi obligim rrugën në Skënderbeu që është ndërpun një rrugë që e lidhë autostradën me shtetin e Sarekës që në mërëna ditës ka njënë dikun 13.800 kjerë. Kemi në përfundim dhe shpinë e kërtuas në fshatin Mështisë që është vlera prafërsisht 400 euro. Kemi edhe shumë projekte të reja, fusha sportive, rrugë në përfshatra, ujësqelëse, kanalizime, impianti, këto që disa kontrata jesin të bartën në borxhet për vitin arshëm. Mi thonë të drejtën, është pak problematike për kryetarët e komuna, më përfoli personisht për Suarekën, pasi që njemi një komune mesme, në qovë se për budget të mërëna vitit të largohen prafërsisht 4 milion euro, kjo është një dam i madh që krijohet jo vetëm komunës, por edhe gjithë qytetarëve të komunës tonë. Zoti Arremaj, e keni parë reagimin e ministrit të financave, Ekrem Murati, që e ka quajtur këtë dezinformat dhe se qeveria nuk i mbyll llogaritë bankare? Shisha, unë nuk jam në thjep, nuk ankohëm as njëherë, as nuk hinë polemika, as replika më kërkon, do shta jam ma mbushuar se ministri Ekrem Murati, duhet ta kuptojmë, sot jam kryetari komunës, kemë mandat, mujmë më konë masë nëjë, s'mujmë më konë kërëtarë njënës të kush, edhe ministrë, sot do ministrë njënës të mundës, mësë më konë ministrë, po unë e kam një email zyrtarë, nuk janë do të dezinformata, po këtu mëni me panë, sa ora, do më konë karë dhe mailë, dhe për kuna karë dhe mailë, mund karë dhe mailë i pejtë thesarit, dhe njëra po thamë, nuk më karë për mbaruqve, ministrë mund më konë të shka dono, që është e ti, po unë nuk pajtohem me fjallë të ministrit. Po, cilat janë pasojat nëse do të ketë pra blokim, të vazhdoj kjo blokat e llogarisë bankare për komunën që drejtoni zoti Arremaj? Pasojat janë shumë të mëdha, megjithëse ne për fat mirë të gjithë operatorët ekonomik janë punëtorë dhe janë komunës Sarekës, unë e besoj që punët i kryjnë në fat që janë para pa, këto mjete ose këto borxhe do të bartën për vitin e arshëm, por nëse këtë vit bartën 4 milionë euro borxhe, unë besoj që këto vitin e arshëm të njëjtën punë kanë me kryer operatorët ekonomik, pasi që duhet të kryejnë obligimet, këto do të shkojnë ndikon në 6 milionë euro borxhe. Kjo është një problem në vetë. Duhet dinit që buxheti ka kaluar komunës Sarekës me 30 shtator. Ne nuk kemë mundësi me ndërhyjmë buxhet më me ndryshu buxhetin. Ne kemi planifikuar buxhetin për vitin e arshëm me punë kretjera, ku i kemi llogaritë të përfunduara këtë vit. Dhe ne nuk dim sa borxhe vinë punës Sarekës se ti planifikuar, ne nuk kemi pas mundësi me planifikuar. A besoni, a mendoni se ka qasje selektive nga ana e qeverisë ndaj komunave që udhëhiqen nga partitë opozitare, në këtë rast të komunës Suarekës?